është nata e parë që aktivistët e zharzës e kalojnë në rrugë. Pasi ecën për afro 45 km në këmbë, të lodhur për të vendosur, banorët ndaluan në lushnjë pranë rreth rrotullimit të plugut. Ata ngritën çadrat ku kaluan natën. Të mbledhur rreth zjarrit, grevistët i kanë dërguar një mesazh kryeministrit Edi Rama dhe ministrit energjisë Damian Gjiknuri, të cilët sipas tyre kanë ignoruar ankesat ndaj kompanisë Bankers Petroleum. Ne do vëm atje më para ministrisë energjetikës se hallet tona që kishim në zharrës nuk na erdhi njëri na zgjidhte dhe po ja çojmë hallet e tona, po ja çojmë zotit ministrin energjetikës atje në Tiranë që ti zgjidhi atje. Edhe ta dimë mirë që ti zgjidhi se s'bën se s'ka ku të shkojë, se ne jemi të vendosur deri në fund, deri në vdekje. Për ndryshe do bëjmë edhe tjetër, do ta bëjmë vetë drejtësi. Ta dimë mirë zoti kryeministër, zvez ministri, ministri energjetikës. Prapë që jam i lodhur 19 ditë pa ngrënë bukë, unë këtë betejë do ta çoj deri në fund. Se janë njerëz që nuk kanë çavon basin dhe kërkojnë drejtën e tyre. Dhe nga këta mund të presësh gjithçka. Ai burri atje t'i japi drejtim halleve tyre njerëzve, ndryshe nuk e meriton që të jetë atje ku është. Kjo maskaradë që ajo kompani bën në atë zonë, kjo maskaradë që ajo kompani i bën këtyre njerëzve duhet marrë fund njëherë për gjithmonë. Mëngjesin e sejintes të vendosur për të drejtë e tyre, ata kanë vazhduar marshimin nga Lushnja drejt Tiranës, sërish në këmbë. Grevistët kanë njoftuar se do të vendosin përpara Ministrisë së Energjisë deri në plotësimin e kërkesave të tyre. Më herët banorëve u ishte premtuar se do të bëhej procesi i vlerësues për dëmet materiale, si dhe do të jepej dëm shpërblimi deri në datën 31 janar, por asgjë nuk ndodhi. Prej kohësh, shtëpitë e banorëve të zharzës janë pothuajse të pabanueshme dhe në rrezik për të shembur, për shkak të shpërtimeve nëntoksore në puset e naftës.